Bashkimi Europian ka premtuar se nuk do të harojë Ballkanin Perëndimor në përpjekjen për të siguruar vaksinën kundër koronavirusit. Gjithashtu, kujdesemi për fëmijët tanë. Bashkimi Europian do të koordinojë dhurimin e vaksinave nga vendet anëtare, në veçanti për të mbrojtur personelin shëndetësor në Ballkanin Perëndimor dhe fëmijët tanë. Megjithatë, nuk ka një përgjigje të prerë nëse donacionet për vendet e Ballkanit Perëndimor do të jepen në të njëjtën kohë kur vaksina do t'i dorëzohen edhe vendeve anëtare, apo nëse kjo do të ndodhë më vonë. Zyrtarë europian kanë thënë se vaksinat për vendet e Ballkanit do të sigurohen paralelisht nga dy kanale. Më i rëndësishmi është furnizimi përmes koalicionit ndërkombëtar COVAX, ku BE-ja ka po ashtu rolin kryesor. Burimet të cituara nga Evropa e Lirë vlerësojnë se nga vendet e rajonit, Kosova do të kualifikohet për të marrë vaksina falas përmes COVAX-it, sepse është vendi më i varfër. Por për të siguruar nisje të shpejtë të vaksinimit, Komisioni Europian po shqyrton që një pjesë e dozave që pritet u shpërndajnë së shpejti vendeve antare, të dërgohen edhe tek vendet e Ballkanit Perëndimor. Paralelisht, në mënyrë që vaksinimi të nisë sa më shpejt, Bashkimi Europian është duke shqyrtuar mundësinë se si të siguroj vaksinat për Ballkanin Perëndimor, edhe përmes donacioneve apo ndonjë sistemi të ngjashëm. Kjo do të mundësoj një vaksinim relativisht të shpejt për grupet me prioritet. Sipas ekspertëve të BE-s, tashmë po bëhen koordinime mes Komisionit Europian, shteteve anëtare dhe atyre të Ballkanit Perëndimor për të siguruar dozat e para të vaksinave. Zëdhënësja e Komisionit Europian ka thënë po ashtu se nga shtetet e rajonit kërkohet që strategjinë e tyre të vaksinimit ta zhvillojnë në përputhje me udhëzimet që ka dhënë Komisioni Europian për vendet anëtare. Kërkohet gjithashtu që të përshpejtohet përgatitja logjistike, pasi transporti dhe ruajtja e vaksinës në temperatura -70 gradë mbetet një sfidë. Thank you.